Mirë mëngjesi, qa me i thonë, vlla, qa me i bo? Që i kam marrë thmi në ardhë, s'kam qa i bëj. Për thonë me i bo thmi gati, edhe me shku me hy në kerr, më kthyje, vlla, se po s'kthejna, po thet. Shpita me zër të me nejtë. E shpita, llogarite, me zër. Me zër, që, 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 Për qa me mos e folë pa lidhje? Që, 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 mos e folë pa lidhje, për që, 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 Po jo, more vlla, po, oj, oj, Liza. Me rritë mishit jam edhe me shku sot. A me zor të me nejtë, që? Po. Mo mërë mësë është të më borë se të thirri policin, pasha bomën. La ilahe illallah. A pas ka vlla me zër që rritë e një dhe burrë, që? Eliza, mos bo po ti më na marr vesh këtë buta. Pa shar, ço ço video të bo. Ço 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 ço. Ço ço. Ka bëth minë edhe të kësha lut me ecë. Për i zëtë zotit mos më bo po tjerë. Ti po da më një nuse në shpi, te qik. Po çfarë nusje me çfarë të marrë, po kush e merr plakun me vëlla, po mos u tra numër ecë, më kapi fëmijën shko më. Kush e merr plakun e shkret. Po ku bëj gore, po do po çfarë nusje, çfarë ta marrë to vëlla. O aman. Unë, unë.